Zhej, më në fund po flitet, pavarësisht se ka të këqia në mes, po më në fund po flitet, thot ai. Nuk janë dakord në këtë një fundë, sepse çdo gjë ka një sens mase. Pra, ne të llogarisim që nga shtatori, kur filloi, kur Zoti Berisha o shpall jashtë të grupit parlamentar Partisë Demokratike nga ish-kryetari Luzim Basha, sigurisht 2-3 muaj mbas u shpallon gradha nga Departamenti Amerikan i Shtetit, u krijua foltorja diku nga mesi apo fundi shtatorit, thonë tetor, nëntor, dhjetor, janar, shkurt, mars, prill, që vetëm baltosen palët për 7 muaj destruktiv, çoroditje pa parë, në zgjedhjet 6 marsit që u këndua fitoria e Berishës, në fakt ishte drama e Partisë Demokratike, e cila të dyja pjesët bashk ishin një skandal i vërtet përsa i përket votimit, pra pjesa më e madhe e demokratëve refuzoi këtë lloj çarje dhe këtë lloj ndarje. Nuk kemi një bashkim në pozitat barabarta, pavarësisht shumica apo pakica, zoti Shehi ka kaluar nga kjo sindroma e pakicës, ka qenë pakicë kur kishte të drejtë, por kjo nuk do thotë që gjithmonë e drejta është shumicë. Ma dhe në vëndet si punajon ka i të prapametur politikisht dhe në këtë standart demokratik shpesher e drejta ngerit pakit, si shka ngerit do të shej në mjaft raste. Dhe unë them që për te kësaj, së po bëj një analizë sociologjike për të shkudi libër, por nga ana operative, nga ana e veprimit konkret në teren, nuk ka asë një shansë që të kemi një shumic apo një bashkim të barabart të pranuar, të cilën atë që në zgjedhjet e 2023-shit, me një opozit të paktën në radhë e Partisë Demokratike dhe me aleatët një nga cilët e zoti Shehi, që të ketë bindje plot për fitore. Mund them që të paktën të ketë bindje për një qasje dinjitoze. Nuk jetë dakord? Jo, jam dakord, vetëm kam idenë që më ke pak keq kuptu për atë që doja të thoja. Më sero. Unë doja të thoja ka punë, që ky grup që bën kongresin tani, do më thënë, është grupi i Berishës. Edhe e ka fitu këtë situatë. Do t'ishe absurde, sigur të mendonim që nuk është ky. Ky e komandon, ky i kam mbledhë të vota, ky është kryetari i kësajt lëvizje. Pastaj është kjo më e mira për Partinë Demokratike. Jo, është kjo idealja për Partinë Demokratike. Jo, është çfarë ideale, Maria, për mos është çfarë. Po, të shndon, a të çon fitore kjo gjë? Të do të them. Jo, ju po e trajtoni, si më thon, sigur Partia Demokratike është një shenjtor dhe është, si më thon, mos i heqim velin, mos i heqim. Jo, por Partia Demokratike dorë, më janë me thika në dorë zotëri. Partia Demokratike është një forcë politike. Ora, unë të thash vetë që kanë 5-6 muaj që godisin njëri tjetrin poshtë brezit me shumë. Por që të rihym teatrove të tjera të panevojshme, që ky grup me datë 30 vjen kryet vetes në një bashk tjetër, si që vu gjatë 8 vjetë. Më duket si teatrë që nuk e meritojnë ma shqiptarë. Kjo është grupi Berishës, duhet i rri, prit, duhet i rri Berishën krye mërë. Po më pa tjetër. Këptote, më baroj ke punë, mos mërëme, mos i gënjejmë ma shqiptarët. Tote, ti rri ky, ato që nuk janë dakord me këtë grupë, kanë gjithë mundësit për të rri grupuar, në forësa tjera, në mënyra tjera. Jashtë Partisë Demokratike. Po, edhe jashtë, po ndoshtë edhe më brënda, ku e di në, sepse, po të vazhdojmë në këtë loj teatri që bëjmë sigur se kuptojnë, këtu janë dy grupe që unë i shikojtë vështirë për të bashku, në qofë se këto kanë një, po e qujmë një loj bazë ideologike, një loj thelbi, që e bëjnë analizën politike, si që mundohem të bëjë. Por që më unë nuk e lidhë largimin e Berishës me është grata apo non grata. Unë gjykoj, si që kam gjykojnë pasumet 25 prillit, që Basha dhe Berisha bashkarish për dore, si bashkëfajtorë për 8 vjetë ke qeverisit opozitës, duhet largohet. Nuk ka lidhë kjo, ajo grata, non grata, ajo qështje personale e Berishës. Kam një gjë që e kam shpina e, ato tjere që i vinë kam brapa e soportojnë me këtë ide dhe ajnë atë e mirë. Ndërsa unë them edhe si u mos ishte non grata, unë do me thënë rikëthimin, rri bashkimin për qak Berishës nuk e qëjë pozitive. Ky është analiza ime politike.
Edhe kjo ndryshon shumë nga ajo e bashës e grupit bashkë. Pa të jemi pa opozitë. Të cilët justifikohen thjesht me idenë që këtë nuk e pëlqejnë amerikanët. Jo. Pse? Sepse grupi i bashkës vetë dhe ato tjerët kanë të njëjtin faj dhe janë bashkëfajtorë. Hmm. Sepse humën zgjedhët dhe nxituan të bëjnë një kongres për t'i dhënë bashkës një kësul, lideri, më të vogël, po si do qoftë, ai do të vazhdojë udhëqen. Siç po vazhdojnë dhe po ngutën këto të grupit të Berishës të bëjnë të njëjtin gabim. Të bëjnë një kongres shpejt e shpejt për të shpallë kryetarin e ri. Dhe çfarë thonë të shi? Partia është bërë më liberale, ka fraksione, ka kështu e ka. Tani kanë dhe vendimin e gjykatës, vendimin e zhukrit. Ajo, mora tep. Janë deri diku më shumë legjitim se më parë. As atë s'po e marrin konsiderat. Unë më thënë drejtën, thjesht gjykoj politikisht si njëri e jashtë. As e di që kanë shkruajtur statutin e vjetër, Zotit Basha, që ishte qesharak për mu, se kishte 7000 antarë kongresi. Tallje. S'ka ndaj kongres, as partia Kinës. 4000 ka partia Kinës. Partia Bashës kishte 7000. Kishte 450 antarë të Këshillit Kombëtar, që sa merr teatri i operës. Kishte 100 antarë të kryesisë, 50-60. Domethënë ishin zhvlefsuar gjithë institucionet. Nuk është se i ka bërë Basha vetë, jam i sigurt që edhe Berisha ka ditë këtë punë. Domethënë janë tallë me institucionet e drejt vetëm për dalë një shef, një lider. Unë gjykoj që kjo kohë duhet të mbyllë. Pas ky ka paku i mbylli sa i pune. Prandaj unë gjykova, kur humën zgjedhje, dikush duhet mbaj përgjegjësi për këtë punë. I pari ai që është kryetari zyrtar, i dyti ai që ka qenë edhe ai bashkëkryetari në një farë mënyrë. Ndodhi kjo histori që si duket kjo parti nuk dil ka dot nga ky lloj binomi, po e quajmë. Edhe kjo është një gabim i madh. E megjithatë, po mundohet në këtë lloj si të thush drame politike, s'po i them tragedi, se të thash këtu në botë kanë humë parti shumë më të mëdha që sot s'ka solidarnosh më në Poloni, që thyu komunizmin, s'ka mas Lek Vales, e nuk qanë kërkush, e djath thash në Poloni në pushtet. Që që nuk e qytë konsi, do më zdosh me këtë punë që duhet jetë pa tjetër forma e PD-së, ashtu si që ishte 30 vjetë për para, 32 vjetë. Jo, po së paku t'jeni të bashkuar, pa, pra, bashkuar, pra, të kemi një opozit të bashkuar, jo vetëm një parti demokratike, një opozit. Unë gjykoj që si opozit edhe sot, brenda kontradicionit tonë, jemi të bashkuar.